Ote, Jasmine, së përëndë. E kom, se tash për thëme, këna një këtë vazhdimisht edhe mrena që shka për folet, edhe ondi që prejkë që atë temë, do këtë se dojnë edhe me shti tash me fol pak për adin atë eksperiencën që e ka pasë, vetë nuk e di kush sakt, a arta më do këtë, edhe ky pa marë parasysh, a është eksperiencë e mirë, a e keqë, është në të kalumen, unë për veti me pa mujtë mi hapë një këshil, adin i kësha i kësha këshilu që mësë me folë për atë pjesë heqë, se hishë mësë më honë, na i sen nuk bën me me nëzi diku tjetër që me musëm, unë e për të regaj drejtë, unë e vla, kom nuk më ka pëlqy, pëse se nuk është arë, nuk ka nevoj as me prejk atë temë, se është e kalumja. Apo jep drejtja Seminës për kunder përgjigje? Më falë edhe njerë? Apo jep drejtja Seminës për kunder përgjigje? Për kunder përgjigje jo, as pak, se nuk është, as ajo nuk është për shamull diqka që ajo është komenton deklaratat e saj. Une me Jasminën për të regaj drejtë, se tash mos të bëjmë